Vrasja gjyqtares Filtes Hafizi nga ish bashkëshorti i saj për presidentin e Republikës Ilir Meta është një çështje e cila do të adresohet me seriozitetin maksimal në ditët në vijim. Kryetari i shtetit tha se vrasja ka goditur rënd familjen shqiptare. Ne kemi reaguar që dje dhe në ditët që vijnë do të ketë qëndrime edhe më të qarta për këtë çështje dhe për të adresuar këtë fenomen kriminal që ka dëmtuar rënd familjen në Shqipëri, por edhe shoqërinë tonë. Edhe pse nuk e përmendi konkretisht, lideri i opozitës Gjulzim Basha tha se klasa politike duhet të marrë përgjegjësitë e saj në raport me fenomenet negative në shoqërinë shqiptare. Çdo ditë tryezat e shqiptarëve janë plot, buzëqeshat kthehet në fytyrat e fëmijëve dhe familjeve të pamundura. Prandaj kjo është edhe një ditë për kushtimi, zotimi dhe kujtimi për përgjegjësitë e gjithë secilit në raport me një shoqëri më drejtë e në veçanti për përgjegjësitë e rënda dhe të rënduara politikës. Deklarata u bën pasi presidenti Meta dhe lideri i opozitës Basha bën urimet në selinë e Komitetit Musliman me rastin e festës së Kurban Bajramit.